E, jam pak rrëmujë. Po e kam zbukuruar pak. Do bëj punët, kam vënë dritat këtu. Kam blerë një bojë gri. Një bojë gri do lyej këto. Dhe hekurat do lyej si kjo. Do lyej tjetrën. S'kisha lek. S'kam lek, po e bleva. Është për momentin pemën e kam vënë te dhoma ime. Më vonë do e çoj te fëmija. Nuk ka vend. Është dhoma shumë e ngushtë te fëmija. E vej natën e vitit të ri. Gjithmonë te fëmija. Atëherë, te fëmija kam vënë drita të tjera, nuk mund të hap derën se është fëmija. Ah, ple nuk mund të besoj që realizove dëshirën. Alketën e vogël me 50 thika, që ishte bashkë me Kevinin dhe kishte futur Kevinin në një pikë, në stomak, që mos vrite Kevini. U vra Alketa Muka, e vogël, e therur, dhe është fotoja kujtim. Dhe pufeta, por pufeta është fuqi. Nuk mund të besoj, Aple. Nuk mund të besoj, më ke rënë 500 thika mbrëm. Sa veta ishin? 15 veta. Apo 20. 15 veta, po kishin, ishin 20 veta në trupat e tyre. Atëherë, jo lash portën hapur, nuk dua të di nëse vdes. Nuk e dua të di se merren me mua. I kam thënë pufetës në momentin që ti din Kur nuk duhet që unë të jetoj, mos më nxjerr nga varri. Ju po merreni me fuqinë. Aple idioti, krimineli më i madh i njerëzimit. Unë nuk mund ta besoj që ti bën krime dhe asnjë s'të ndalon. Nuk do ta besoj kurrë këtë veprim tëndin. Normal me shtrigat e tua. Që ishe organizuar nga Alketa Vejsiu. Jo nga Leta, po jam e bindur që i ke futur trurin e Letës. Ose trurin tënd. Mund të ketë dhe nga e vetja normal, se mu më drejton edhe truri. 500 thika Alketës, Voloti, Alketa Voloti, organizuar me Alban Volotin, të ma sillni Albanin në shpi. Të ma sillni Albanin në shpi. Nuk mund ta besoj që nuk vlerësoni fuqitë. Nuk mund ta besoj që ka ardhur kjo ditë që nuk keni problem fare, nuk besoni fuqitë. Njeriu nuk beson që duhet ndalur krimi. Ama vdiq Aple. Më ke hedhur 500 thika. Më coptove. Me sopata. Të gjitha i bëre. Ngope. O Aple, u ngope. O i bukuri. O i bukuri i dheut. O shpirtziu i shpirtrave. A di sa i bukur je, sa halet. Që i çon njerëzit. Aq i bukur je. Sa shqyerjet që i bën njerëzve të bukur. Aq i bukur je. Vjen për të vjedhë kur të shoh. Më erdhe sot në mëngjes, s'mund ta besoj. S'mund ta besoj Aple. O idioti, kush t'jep liri ty? Është i mallkuar.